Një zonë e vjetër e Durrësit, siç është kryqëzimi pranë parkut sportiv, ka probleme të theksuar në infrastrukturë. Këto rrugët janë kthyer në gracka pasi pusetave u janë vjedhur kapakët prej metali. Nuk janë vetëm këmbësorët që rrezikohen nga të tilla gropa, por bllokimi i këtyre pusetave nga papastërtitë shkakton përmbytje. Pjesa më kritike e kësaj zone është kryqëzimi i rrugëve Ajdar Durrësi dhe Dalip Tabaku. Përballë këtij realiteti, banorët janë të revoltuar pasi taksat që ata paguajnë nuk i kthehen në shërbime për mirëmbajtjen e rrugës. Nga ana tjetër, këta banorë kërkojnë që strukturat e shtetit të godasin elementët keqbërës që vjedhin pronën publike për hir të ardhurave të pakta. Jashtë kamerës, banorët kërkojnë ndërhyrje urgjente për zëvendësimin e kapakëve, pasi sidomos gjatë orëve të natës rrezikojnë të bien brenda tyre. Pusetat e hapura të kthyer në gracka janë një realitet i hidhur dhe i pashpangshëm tashmë i Durrësit.